vaksinës ndaj Covidit. Akoma bota nuk ka një vaksinë të sigurt. Janë pothuajse 7 vaksina të cilat e kanë kaluar fazën e dytë, le të themi, dhe natyrisht janë vaksina tepër premtuese dhe ka iniciativa të ndryshme. Një iniciativë është një iniciativë votrore, që është iniciativa e COVAX-it, cila është një aleancë midis shumë vendeve dhe shumë partnerve të rëndësishëm ndërkombëtar në fushën e vaksinimit dhe natyrisht në udhëheqjen e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Dhe natyrisht ka iniciativat Bashkimit Evropian, ka iniciativat vendeve të Bashkimit Evropian, të cilat do të vlerësohen natyrisht dhe ne do të zgjedhim atë vaksinë që është efikase dhe të sigurt.